I shoqëruar nga djali i saj, 19 vjeçaria Naket Taflaj, sapo ka bërë vaksinën anti-Covid në qendrën e vaksinimit në pallatin e lojrave me dorë të qytetit të Shkodrës. Ajo thotë se u njoftua për të bërë vaksinën nga mjekja e familjes dhe se pasaj ndjehet shumë mirë. Po, paç frikë jere, paç frikë, po jo, jam shumë mirë. Pjesa më e madhe të moshuarve mbi moshën 80 vjeç nuk hezitojnë për të vaksinuar me vaksinën anti-Covid, ashtu si edhe 85 vjeçari Shyqiri Halili, i cili sot u vaksinua në qendrën e vaksinimit në Shkodër. Po atë gjendje, kur më tham doktoresha, i thash fill tash me shum. E kam marrë fill era këtu, krejtësisht mirë. Dhe tash jam krejtësisht mirë. Shkolla mirë palet. Nisja procesit të vaksinimit në Shqipëri duke se ka ndikuar në zbejjen e kujdesit ndaj masave për mos përhapjen e COVID-19-s. Të moshuarit shprehen se në rrugë shohin pak njerëz me maska dhe se lokalet dhe kafenet janë të mbushura plot. Në Shqipëri tashmë ka përfunduar procesi i vaksinimit në azile ku strehohen të moshuarit, proces ky që nisi me 16 shkurt nga qyteti i Shkodrës. Mjekja Hedije Bilali thotë se është i rëndësishëm vaksinimi i personave mbi 80 vjeç pasi infektimi i tyre me COVID-19 lë pasoja edhe për sëmundje të tjera. Kjo pjesa e vaksinimit që bëhet për anti-Covid, për vaksinën kundra virusit, është shumë i rëndësishëm sepse këto mosha edhe të ruajmë, jo vetëm nga infeksione i Covidit, por edhe nga infeksionet e tjera që mund të vendosen nga kjo infekcion, nga rani imunitetit që mund të shkaktojnë kjo infekcion. Drejtoresha njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Shkodër, Gjeni Halili, ndjen nga afër procesin e vaksinimit të të moshuarve. Ajo thos se pas disa vështirësive që u krijuan në ditët e para, tashmë procesi i vaksinimit të të moshuarve është normalizuar. Pavarësisht problematikave të fillimit të lajmërimit nga mjeku i familjes edhe të kategorive të tjera të cilët nuk ishin të përfshira në kategoritë fillestare, megjithatë gjithçka sot është e sistemuar, mjeku i familjes po lajmëron një nga një të gjithë të moshuarit. Kemi mbaruar sot me moshën 90 vjeçare, me persona të cilët kanë pasur mundësi dhe dëshirë për t'u afruar drejt pallatit sportit, po vazhdojmë me moshat 85 e sipër. Deri tani në Shkodër janë vaksinuar 2800 persona, kryesisht mjek dhe infermier të vijës së parë të luftës anti-Covid, mes të cilëve edhe 400 të moshuar. Ndërsa në Shqipëri, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, që nga data 11 janar, kur nisi fushata vaksinimi Shqipëria buzëqesh, kanë marrë vaksinën anti-Covid rreth 16.000 persona, shifër kjo ende e ulët krahasuar me numrin e madh të personave që pritet të vaksinohen. Ndërkohë vazhdon të rritet me shpejtësi numri të infektuarve me COVID-19. Që nga fillimi i pandemisë, një vit më parë, në Shqipëri regjistrohen rreth 110.000 raste pozitive, si dhe 1856 humbje jete. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllumsulo.